Sezoni veror po afrohet, punimet e përgatitjet po vazhdojnë, por mbi plazhin e madh të Ulqinit dhe mbi fshatin Shtoj ka rënë hija e projektit të kompleksit turistik dhe banesor që po propozohet nga qeveria dhe një investitor nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Banorët me të cilët biseduam janë krejtësisht kundër. To je sramota. Daj Bože da neko izađe i to zabrani. Meni se to sviđa, ja bi to podržala. Qeveria ka planifikuar që një pjesë të plazhit të madh të Ulqinit dhe zonës përreth t'ja jap me qira për 99 vjet një investitori arab, pa tender. Tender za jednu prodavnicu od 200 kvadrata treba, a za 2 miliona, 3 miliona kvadrata ne treba tender. Neka da nama, pa ćemo mi uložiti 1000 eura na kvadratni metar i prodati po 10.000. To je najmanja matematika. Ima ovdje naši ljudi iz Ulcinja, iz Crne Gore, iz Nikšića, dole Berana i Rožaja, koji mogu da finansiraju taj hotel, a njima ne daju. I lični bi ja sad otišao, prodao bi sve kuće gore što ima u Njemačku, ovdje bi napravio hotel. Da mi hoće dati, a ne, tamo ne daju. Mene, a drugo ne daju. Do čega? Treba prvo da se napravi plan šta se može dati, šta ne može, šta treba građanima, šta treba mlađoj generaciji da ostane, a ne jednostavno potpisati ugovore i... Marrëveshjet me Emiratet i nënshkroi kryeministri Milojko Spajić, i cili paralemroi se kompania Emar e Mohamed Alabarit mund të investojë deri në 35 miliard euro. Oni investiraju 1 milijardu, 2, znaš, i onda prodaju stanove, prodaju hotele i od tog novca investiraju i dalje. Jer 35 milijardi, kad bi neko investirao u Crnu Goru, onda bi Crna Gora bila Monako. Meni je to super, mislim, mi tu ne živimo i to, ali treba da se nešto događa, da se nešto ulaže, da. Sad, bolje nego da stoji ovako. Puno se izgradilo i sve je lepo, samo što treba malo više da svako unese korisnog rada ispred svog lokala, ispred svoje prodavnice, malo da se čisti, da se uređuje. I put do plaže, isto na primjer, ima jako puno smeća. Infrastruktura dhe shpronësimet sipas marrëveshjes janë përgjegjësi e qeverisë, po ashtu edhe përgatitja e dokumentacionit planifikues në përputhje me dëshirat e investitorit. Treba uzeti dobre ljude sa sela i povesti u vladu. Bolje bi radili nego vi što rade. To ti ja ozbiljno kažem. Ovi sa sela da ih povede u skupštinu tamo, bolje će napravu i plan i da rade i sve. Mega projektin e kundërshtojnë komuna Ulqinit, opozita në nivel shtetëror, ambientalistët dhe sektori jo qeveritar. Alabar ka thënë se nuk do të investojë atje ku nuk është i mirëpritur, më pas ka marrë ftesa nga komuna veriore për të investuar atje. Gdje god bude išao, nije to dobro. Ako ide na isti način što je hteo da uđe u Ulcinju. I sjever je moja zemlja isto. I sjever i jug je isto. Ja sam građanin ove zemlje, ne samo Ulcinja. Në plazhin 13 km të gjatë dhe me gjerësi mesatare prej 60 metrash, rëra është e pasur me minerale të dobishme për trajtimin e sëmundjeve reumatike. Jer ovo je bilo skroz lomljeno. Ovaj pjesak meni to poravilo i plivanje. Në zonën pas plazhit ndodhet edhe kriporja Ulqinit, një nga mjediset më të rëndësishme të shpendëve në Evropë, mbrojtja e së cilëve është kusht për mbylljen e kapitullit për ambientin në negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian.